veç, kejt mas veti. Kejt po thojnë, ronin e dum. Di gjungur, dila dhe pluma. Je që bani kualifiku. Me minjo një tjetrin se shesin. Mos fëll shumë që ta presin veshin. Shokte tu para me e veqeshin. Shok në shumë që dhe shme lek vezin. Shokte minjo një tjetrin se shesin. Mos fëll shumë që ta presin veshin. Shokte tu para me e veqeshin. Shok në shumë që dhe shme lek vezin. Vete the me kursun e prej dilin. Kom do qinë që vim e dhe qelin. Më shpiton e ta bi me gjelin. Bik shi njëstëre ka veç semin. Hajde funim gjip, rrët pak. Po da shklute me në ndaje. Kur full për tjem dhe Londres. Ti pëtë nane për e laje. Se shove, kejt kuksin. I hyne kësaj velaje. Qajere fërgjat të kamarjer. Ka me të thonë ty pak shishin maje. Për dhe ruta, fali që ju guta. So many occasions. Stamp is not defined even a mark. Clubs up high, they'll come a time side. 2 minutes 15. Now it's kicked down from Stamp. Given that they're all, but more so, she's a Super Series world champion. Championship roster. Muay Thai pitch again. Elbow from Beatrix Jones. 18 years old to pursue a Muay Thai career and start training in BJJ. And they see some of that BJJ in the moment. Walking knee to the end. Half area. Steph Beatrix top position. Ground and pound. Binu Yen. Or if Binu Yen can suck that leg in. Have been swarming to the two-sport world champion all week. She has been inundated with interviews and TV shooting. Final 10 seconds down. This is the target. Stop!